Vem det chudira vete mun sepse ka ka shum chudira që skupton në botë. Por ky është qëllimi punësime, vetëm që Shqipëria të kuptohet dhe shqiptarët të mirë kuptohen. Njeriu që vitet e jetës së tij si Alban Alok, shkrimtar përkthyes se studiues ia dedikoi Shqipërisë, nuk jeton më. Një sëmundje rëndi mori jetën Robert Elsi në moshën 67 vjeçare në një spital në Gjermani. I lindur në Kanada, i do të përkushtojë gjuhës, letërsisë, traditës dhe kulturës shqiptare pas një vizite të Institutit Gjerman të Gjuhësisë në Akademinë e Shkencave në Tiranë në vitit 1978. Pasi mësoi gjuhën shqipe, albanologjia ishte fillimisht fusha të cilën lëvroi, duke e bërë një nga njohësit më të mirë, autor të 10 kërkimeve shkencore dhe librave historik për Shqipërinë dhe Kosovën. Si përkthyes, dy projektet e tij më të mëdha janë përkthimi nga gegërisht në gjermanisht i kanunit të Lek Dukagjinit dhe në anglisht i Lahuta e Malcis e Hadgjer Shfishtas. Përmes faqeve të njohura në internet, Robert Elsi i jep të çdo ditë botës dokumentet e historisë tonë, regjistrime zanore të 150 fonmeve të shqipes, koleksione fotografish dhe letërsisë përkthyer. Është njeriu që në këto 25 vite ka bërë shumë më tepër se sa shumë institucione shqiptare. Ai është modeli se ç'është akademiku i vërtet. Në një dedikim të saj, shkrimtarja Flutura Açka i kërkon kryeministrit Edi Rama dhe ministres së kulturës Mirela Kumbaro që të përmbush dëshirën e fundit të Robert Elsi të prehet në Shqipërinë, që si asnjë huaj tjetër e dashuroi shumë. Kam nisur kontaktet me të afërmit e tij për të parë cili është amaneti i tij.